U rikthyem në studio e si që ju paralajmërova në fillim të emisionit të ftuar kam zëvendës Ministrin e Punëve të Jashtme të Republikës së Kosovës, Emanuel Demaj. Mirë se vini, zotri Demaj. Mirë se gjeta, faleminderit për shëtesën. E dim se një nga prioritetet e Ministrisë të Punëve të Jashtme është edhe diplomacia ekonomike. Çfarë konkretisht keni ndërmarrë në këtë aspekt? Realisht prioritet ka qenë që nga fillimi i mandatit diplomacia ekonomike, por jo vetëm Ministrisë Punëve të Jashtme, por edhe Qeverisë së Republikës së Kosovës, për shkak të rrethanave të ndryshme politike në të cilat ka kaluar vendi, ndoshta nuk ka mujtur të ju kushtohet një fokus i veçantë diplomacisë ekonomike. Dërsa viti 2017 është vërtet se është prioritet Ministrisë së Punëve të Jashtme diplomacia ekonomike, unë personalisht si zëvendës ministri jam angazhuar nga ministri që të mirëm kryesisht me këtë çështje. Jemi duke aranxhuar takime të ndryshme me shtetet e ndryshme, me shtetet mike të cilat ndoshta kanë gëruar për arsye të ndryshme të vinë të investojnë në Kosovë. Pastaj janë bërë përpjekje të ndryshme që të vijë deri te realizimi dhe kalimi i ligjit për investime strategjike që për arsye të një ankese të listës serbe është dërguar në gjykatën kushtetuese, ku shpresoj që shumë shpejt do të kalojë për arsye se është gjithçka brenda kurrizave ligjore që është bërë. Sa i përket prioritetit të diplomacisë ekonomike, ka filluar me akademinë e cila është organizuar, do të thotë, me pjesëmarrjen e gjithë ambasadorëve të Republikës së Kosovës që janë në misionet tona diplomatike dhe janë marrë të gjitha masat që të angazhojnë edhe ambasadat e Kosovës që të bëjnë përpjekje të ndryshme për organizimin e forumeve ndryshme. Pastaj takimet të cilat janë organizuar nga ministri Hoxhaj me homologët e tyre, pastaj forumet, organizimet e ndryshme të forumeve ekonomike të cilat janë këtë vete janë të shumtë, duke filluar me forumin e parë ekonomike që do të mbahet në Rom, dhe në konferencën e ambasadorëve që është mbajtur këtë fund vit, janë vendosur që të ketë nga fillimi i vitit 2017, jo saksisht cili muaj do të jetë, por në 6 muajin e parë do të caktohen edhe atashet ekonomik, të cilët do të mirën kryesisht me organizimet dhe me një propagandë më ashtu pozitive sa i përket investimeve të huaja, të cilat pritet të jenë të shumta në vitin 2017. I përmendët forumet, këtu edhe Desha Dilja, e keni para parë forumin për investime dhe tregti Itali-Kosovë. Çka prisni nga ky forum? Ky forum është iniciuar nga Kiesa dhe MTI-ja, ndërsa them ashtu politikisht është hyrë nga ministri Hoxha në takimet e shumta me homologën e tij tash kryeministrin e Italisë Gentilonin. Dhe duke falendëruar edhe ambasadorin e Kosovë, Italisë në Kosovë, i cili ka bërë një punë jashtëzakonisht të madhe në organizimin e këtij forumi ekonomik. Me 31 janar do të mbahet forumi ekonomik në Itali, ditë se Italia ka përparuar dhe mbështetur Kosovën në gjitha format. Dhe për dienin tuaj, dua të them se vetëm tani të regjistruar në Kosovë, në thëtë në Ministrinë të Rikëtis dhe Industrisë, janë 202 biznese italiane që operojnë në Kosovë, në format ndryshme të mbaja të vogla. Pasta, interesi i bizneseve italiane është jashtëzakonisht i madhë, por mungesa e një ligji i cili ka qenë ndoshta më shumë burokratik dhe një ligji i cili ka kërkuar shumë dokumentacione dhe ka qenë ndoshta i papërshtatshëm për investorët e huaj, tani besoj se do të rregullohet me zgjidhjen e cila është bërë me ligjin për investime strategjike. Por sa janë të interesuar ata italianë të investojnë në Kosovë? Tregon numri i bizneseve, 202 biznese që operojnë në Kosovë, do të thotë është vetë besoj një numër mjaft i cili na tregon interesin e bizneseve italiane në Kosovë. Pastaj kemi firmat gigante botërore siç është Geox, i cila prodhohet në Kosovë. Pastaj kemi edhe bizneset e tjera. Do të thotë italianët janë të interesuar, por ka qenë më herët një ligj i cili ndoshta ka qenë i mundimshëm ta shprehë kështu me pjesëmarrjen e dokumentacionit të shumtë për të aplikuar pastaj pritje të gjata që është trashëguar ndoshta nga administrata më. Por tash janë lehtësuar procedurat? Tash janë lehtësuar, thashë është ligji për investime strategjike i cili i lehtëson këto procedura. Janë jashtëzakonisht që thjesht si një biznesmen i huaj, si një kosovar, do thotë janë procedura të njëjta për të hapur një biznes, po sa soj që kërkuan disa kritere normal, sigurie dhe kritere të cilat janë të domosdoshme nga bizneset e huaja, sepse ki edhe biznes të cilët vinë vetëm sa për të manipuluar apo të bërë gjërat e ndryshme.
Këto duhet të evitohen, por jemi në pritje, dhe në thëtë parasyje se Ligi për investime strategjike nga deputetet e listës serbe është dërzuar si lej ankesa në gjykatën kushtetuese, është në shqyrtim dhe besoj se do të përfundojë shumë shpejt. Në forumin ekonomik që do të marrë në Itali, do të merë pjesë kryetari i kuvendit Zoti Veseli, kryeministri, do të ketë ministra dhe do të ketë biznese të shumta kosovare dhe italiane që do të jenë pjesë e këtij forumi. Do të ketë fjalime të ndryshme nga fillimisht ministrja Bajrami do të jetë ajo që do ta prezantoj, pastaj kjesa disa biznese të suksesshme të cilat kanë pas sukses në Kosovë, do të tregojnë për provojat e tyre, pastaj do të jetë takimi B2B dhe besoj se kjo do të jetë një agjendë ngjeshur me datën 31 dhe do të sjellë rezultate pozitive për investimet italiane në Kosovë. Por në përgjithësi, sa po bën Kosova në promovimin e raporteve ekonomike tregtare? Këtë vit realisht jemi të angazhuar maksimalisht me Departament Diplomacisë Ekonomike në organizimin e forumeve të ndryshme. Do t'i cekë disa që do t'i kemë këtë vit, që me mjaft mund dhe angazhim kemi arritë i bëmë është organizimi forumit, do në thotë që e cekëm me datën 31 do t'pat, pas e organizimi forumit ekonomik në Cyri, në Mars, ende nuk është definuar data, organizimi forumit ekonomik me Greqin me 23 shkurt, organizimi forumit ekonomik me Emiratet Bashkuara Arabe do të mbahet dhe shtetet e gjirit në nëntor, organizimi forumit ekonomik me Republikën Popullore të Kinës, në tëtë ka qenë vetë kërkesa e shtetit të Kinës për një organizim të forumit ekonomik të bashkë. Të gjitha këto bashk, forume janë organizimi para pa gjatë këti vitje? Po të gjitha, organizimi forumit ekonomik me Hungarin, 3 dhe 4 prill, organizimi forumit ekonomik me Kroacin, panajiri i produkteve kosovarë që do të modë në Rijekë, sot para se të viktu merë dhe një ftesë në nga Kroacia për një panajer shumë i madhë ku marrin pjesë shumë shtetet e Evropës, është ftuar dhe pala kosovare dhe në thëtë që të merë pjesë me 22 dhe 23 shkurt nëse nuk gaboj. Organizimi, pas taj është organizimi forumit ekonomik me Bulgarin, por e kemi pas në fakt më herë, por përshka këtë zgjedhe që kishin atje dhe ndryshimeve të cilat i kishin në qeveri, është pyrë për një afat të pacaktuar. Pas taj vizit në fundi që kisha në Çeki, gjithashtu edhe homologi im që e këta se janë shumë të interesuar për një forum gjysëm panajer, ku kanë dëshirë që të tërgojmë disa produkte, disa bizneset të cilat dëshirojnë të promovojnë produktet e tyre para shtetarve qek, kanë interes të veçantë për produktet kosovare para syrës e tani di qarë që një cilësi ja zakonisht e mirë dhe standart evropiani prodhuzve kosovare. Kështu jemi duke vazhduar me agenda tona, e keni pa dhe ministrin Hoxha që në është gjatë gjithkos jashtë vendit duke lobuar dhe duke kërkuar dhe në thë që të kryon bashkëpunim ekonomik pas atyre të cilat si që ishte Singapuri pak më herët një ojën tashtë vizita dytë ishte dhe në thë të kërkesa për një bashkëpunim të mundshëm ekonomik pas taj në shtetet e tjera që i ka pas gjatë këtyre ditëve vizitat, mos të ndalë, mos të marku, ndoshta se keni edhe pyetje tjera. Po, në faktikisht, unë këtë desha t'ju pyesja, flasim pak edhe për punën e njojeve, qëfar është duke bërë Ministria e Punëve të Jashme që të rrisë numrin e njojeve të shtetit Kosovës. Ju vetë se i përmendët disa vizitat të Ministrit të Kosovës. Po, kanë qenë disa njoje, për alisht e cika dhe me herët. Kemi pas një situatë jëtë mirë politike brenda vendit, ka qenë ajo të cilën e kemi pa të gjithë dhe nuk ka qenë ndoshta një fokus i veçantë ku kemi mundur të lobojmë për njohje, edhe pse nuk kemi ndalur asnjëherë, çdo herë ministri ka qenë aktiv gjatë gjithë kohës, por situatat e brendshme pak edhe e kanë gjadalsuar procesin, por edhe me një farë forme shtetet janë duke u zvogëluar, çdo njohje shtete më pak ato nuk pushtohen, në një farë forme kanë bërë edhe disa shtete të cilat kanë ndikim nga ana Rusisë, nga ana vendeve të ndryshme që kanë ndikim dhe kanë raporte të mira miqësore me shtetin serb. Por si do të qoftë, këtë vit besoj se do të jetë edhe viti i njohjeve, siç ka thënë vetë ministri Hoxhaj. Pritën që më në 6 muajve të parë të kemi edhe disa njohje, dy, them ashtu ndoshta edhe të sigurta, por pritet që të ketë edhe njohje të tjera. A mund t'i di me emrat e atyre shteteve që pritën ta njohin shtetin tonë? Nuk mund t'i them ndoshta emrat e atyre shteteve, për arsye se nëse veç e dim sigurt se dy shtete do na njohin. Nuk mund t'i jap emrat e atyre shteteve, kështu që do të jeni ju ata të cilët do të informoheni që shumë shpejt do të ketë njohje të reja.
Por sigurisht e dini dhe keni raporte edhe me shtetin e Francës atje ku është ndaluar lideri AK-s Ramush Haradinaj. A mund të dim më shumë rreth këtij rasti kur pritet lirimi i tij? Sa i përket lirimit, të them të drejtën, kam bërë të them shumë shpejt, po për shumë se si po zvarritën procedurat nga ona shtetit serb. Ministri Hoxha ka qenë gjatë gjithkohës në kontakt me palën francezë, gjithashtu ka zhvilluar edhe një vizitë me homologën e tij francez ku kanë diskutuar rreth kësaj çështje, por është proces të cilën po ngadalson pala serbe dhe pritet dokumentacionin që të vijë nga atje dhe besoj se shumë shpejt zoti Haradinaj do të kthehet në Kosovë. Por cilat janë ato fjalë që i keni marrë prej shtetit Francës? Fjalët nga shteti Francës ato besoj se janë publike, keni dëgjuar edhe ju kanë qenë përmes mediave, domethënë thotë janë fjalë që pritet një dokumentacion që të vijë nga pala serbe sipas procedurave ligjore dhe do të jetë gjithçka në rregull. Unë të falenderoj shumë për kohën që gjetët për shikuesit tanë. Faleminderit shumë. Ju shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni me programet e Tribuna Channel, pas pak do ju shoqëroj pas ditë në Tribun me Mirjetën. Ne do shihemi bashkë nesër në terminin e njëjtë, deri atëherë miru pafshi.